apartamentet me qëra. Linë pyetja, pse ka sot në Tiran me mira apartamente dhe bosh të cilat nuk jepin me qëra. Përgjigja është se pronarët kanë merak se qëra marsit do t'ju dëmtojnë pronën mobiljet që kanë brenda saj, të se dorin vetëm për një kohë të shkurtër. Të dyja këto probleme zgjidhen nëse ti bën një marrëveshje me terma të qarta, të cilës i bashkangjit edhe një inventar të pronës, dhe inventari duhet të jetë me foto që të duket dhe gjendja e mobiljeve hidrosanitareve, si dhe duke i marrë qëra marsit një garanci të pak të në vlerën e një muaj, por ne sugjerojmë edhe në shumë se aq, në mënyrë që nëse ju dëmton pronën apo ikën përpara kohës së premtuar në kontratë, ju të mund t'i mbani garancinë. Në këtë rast, apartamenti juaj nga një apartament bosh i cili është kosto për ju, kthehet në një investim shumë të këndshëm. Ju mund t'i merrni atë apartamenti 250-300 apo deri në 500 euro dhe një ardhur e përmuajshme në ato nivele, ju siguron ju nga shpenzimet të tjera që mund t'ju sjellë jeta. Real Deal ka disa prej agjente më të mirë në treg për dhënien e pronës tënde me qëra. Klientët që ne sjellim në pronën tënde janë të profilit familje, çifte të reja apo të huaj, të cilët e trajtojnë pronën me kujdes, paguajnë rregullisht dhe respektojnë avantet e kontratës, pra ata qëndrojnë minimumi një muaj. Nëse do klientë të tillë për pronën tënde, mund të telefonosh numrin e mësipër dhe një prej agjentëve tan do t'ju ndihmojë të gjeni klientin perfekt për apartamentin tuaj me qëra. Faleminderit.